Avokat, do t'ju pyes edhe lidhur me një lajm që u publikua pak ditë më parë, ku një ose dy të rinj kishin mundur që të futeshin në bankën Raiffeisen Bank duke grabitur 200.000 euro nga lekët e shqiptarëve. Janë futur nga personeli bankës, nuk është e parë që ndodhë të Raiffeisen kjo. Unë shqyr zotit ka shpëtuar se s'kam lek në bankë, po lek të shqiptarëve në bankë i vjedhin në punësit e bankës. Dhe ata të dy që kanë hyrë atje, kanë hyrë me informacion të sakt nga brenda bankës. Me informacion të sakt, se nuk mund të jashkohyti, pa provojë të vestysh, provoje, shofës, që asë njeri që të dera, do kontrollohesh 100 herë, do survejohesh 1000 herë, ndërsa ata hynë si zotni, marrën që duan të marrën edhe kësas në ikin. Pra janë nga brenda, është personeli bankës që i vjetë shqiptarët. Dhe kjo është një fenomen që do ndodhë vazhdimisht në Shqipëri, sepse kanë marrë atë viston nga kryeministri shqiptar që të varfërohen shqiptarët, të vidhen, të grabiten, si që po na grabit ditë për ditë. Avokat, sa sigurta janë parat e shqiptarëve në përbanka? Dhe mbi të gjitha, le themi në bankat shqiptare. Zero siguri kanë, po ta them unë. Zero. Dhe miri gjën, sepse i qojnë se bëjnë, se bankat s'janë një tjetër, vese janë fajtjetëgjinj, dhe fajdet janë të dënuara me fe. Janë të dënuara me fe. Kështu që ato para, ata si kanë të tyre, praktikisht nuk i kanë të tyre, ta din shqiptarët. O shqiptarë, ju që keni para në për banka, se unë s'kam, po dhe të kisha nuk i vërja kur. Ju, parat nuk i keni tuaja, të harrojeni këtë, do të shikoni në një moment të caktuar, parat do kthehen në letër higjienike dhe nuk do vlen asnjë grosh. Prandaj, merreni parat dhe ktheheni në mall. Po më dëgjuat mua, mbushni shtëpit, bleni që mund të bleni, me gjithë tokat kjo ashet të huajve të shtëllës i qiptar, të blesh asi me të tokë, se t'jep letrat e pronësis që të kesh mundësi të ashesës, dhe vemi nga vemi të tratja të këtë krimi i organizuar që po qeveris Shqipërinë, që quhet Partia Komuniste e Punës Socialiste e Shqipërisë. Ky është krimi organizuar, kjo është banda i lutës. Është diskutuar shpesh lidhur me çmimet apartamenteve në Tiranë dhe në Shqipëri. Ka ndonjë arsye që, po themi, ose si mund të shpjegohet që 60.000 apartamente janë bosh në Tiranë dhe çmimet kanë shkuar stratosferë, në një kohë që edhe shqiptarët po ikin. Pra, apartamente ndërtohen, shqiptarët ikin, çmimet rriten. Ka ndonjë shpjegim kjo? Ka është shpjegimi shumë i qartë. Dilni rreth rrotull Tiranës, në Fark, në Petrel, në rreth rrotull Tiranës, shikoni që janë bërë vila tipike si që ka ndërtuar Izraeli në tokat e pushtuara arabe, sidomos në Gazë dhe në Palestinë. Dilni shikojnë, janë bosh. Edhe këto apartamente që thonë ju që janë bosh, presin që të vinë kolonët izraelit të popullojnë. Kemi thënë zotëri që në Shqipëri do vinë 2,5 milion izraelit, ku do banojnë ata? Janë ato banesa do banojnë. Prandaj i vënë ashtë të larta ato... Avokat, 2,5 milion i binë të jemi popull minorancë, pastaj avokat. Janë shumë përtarë në Shqipëri. Tani po e merr vesh ti këtë? Tani po e merr vesh? S'ka asnjë informacion që një gjë e tillë mund të ndodhë. Ta japun informacionin. Mere bën llogarinë. Më the janë 60.000 apartamente që janë bosh. Dhe qirat janë shumë të larta. E a di pse janë të larta qirat? Që të mos vënë shqiptarët. Mos i marrë shqiptarët me qira. Dhe t'u japin që futve sa të vinë këtu, t'u japin të stehohen direkt. Se ato qira që kanë vënë këtu, për që futin, ato janë para xhepi. Sepse ata janë miliarderë të tërë që vinë këtu. Kështu që objektivi është ky që mos i marrë shqiptarët ato apartamenti, po t'u japin çifutëve dhe tuajve të tjerë nga do që vinë, na djalli sëmës nga do që vinë. Ta din shqiptarët pse janë aq të larta qerat. Për këtë arsye, që të mos i marrë shqiptarët se s'kan mundësi t'i marrë me këtë nivel jetese që kanë dhe me këto pagesa që kanë,
Do vinë ata, do t'i marrë, do t'i gjënë gati. Edhe ore, e kuptoni që duhet zhdukur kjo band hajdutësh, band kriminelësh, band gangsterësh nga pushteti apo se kuptoni. Ore, është nevojë imediate, u themo, duhet zhdukur një orën parë. Ngreuni mo shqiptar të i zhdukim një orën parë, ngreuni. Ndërkohë edhe në Kosovë duket se situata nuk është ajo që duhet të ishte, pasi ende nuk kemi një marrëveshje për të zgjedhur presidentin e Republikës e më pas krijimin e qeverisë. Pra, apo shkohet të përsëri drejt zgjedhjeve Kosova dhe pse Albin Kurti nuk po lëshope? Dëgjoj zotëri, Albin Kurti ka shumicën në parlament. Nuk ka shumicën për të zgjedhur presidentin, por shumicën e ka. Dhe s'është Albin Kurti ai që duhet të lëshoj pe. Pe duhet të lëshojnë agentët e Serbisë, që i ka në opozit. Se ata e krijojnë situatë, ata e mbajnë kështu. Përfitojnë nga ligji, nga kushtetuta dhe mbajnë këtë situatë të papranueshme në Kosovë, një situatë antikombëtare, një situatë antishqiptare, një situatë që e dobëson vazhdimisht dhe në mënyrë permanente ekonominë e Kosovës. Janë ata që e kundërshtojnë opozita e Albin Kurtit, është opozitë sërbe, pik, e komanduar nga sërbi. Bëre mirë që më njoftove për këtë të ashtu quajtur, për këtë darkë që pas kanë bërë bashkat atë dy. Ajo është një darkë që e bën Edi Rama me urdhër, jo, nga Illuminati, nga masonët dhe nga gjithë armiqt e betuar të kombit shqiptar. Çfarë përfaqëson George Sorosi që vjen këtu i bi, Alex Sorosi që vjen këtu? Nuk mund të na thotë ky që po merr në qaf një popull të tërë dhe do që ta fusi se s'bën luftë civile? Askënd. Ai është një hiç, një askush, një njeri pas një lloj personaliteti që ta njofi bota, ta vlerësojnë qoftë diplomatët, qoftë politikanët, qoftë kushdo që tjetë. Pra, Edi Rama na thot neve me atë që bën, që shikoni se mos keni që më bëni se unë kam mik këtë dhe ky është miku im dhe do bëjmë ato që duam neve. Praktikisht, zotëri, situata ka arritur në një nivel të tillë që ne duhet me çdo kusht i dalëm zotë vendit me të gjitha mjetet. Po e theksoj. Avokat, po çfarë mund ta ketë shtyrë zotin Rama të ketë takuar Alex Sorosin dhe pse vjen ky takim në një kohë kur dihet që le të themi Soros është në kundërshti shumë të madhe me Donald Trumpin, e ndërkohë që Rama duket se ka filluar një lloj miqësie me Donald Trumpin. Sikur nuk më duket në kundërshti ai të madhe Trumpi me Sorosin, jo. Nuk më duket aq, nuk më duken aq në kundër. Se të dini një gjë, në diplomacinë botërore dhe në politikën botërore, kur mos beso atë që shikon dhe dëgjon. Beso ato që mendon ti se që ndodhin pas tyre, pas kuintave. Pra, të tjera gjëra thonë në për deklarime, në për fjalime, në për intervista, dhe të tjera gjëra bëjnë në fakt, në realitet. Kështu që nuk e shoh unë Trumpit të jetë kundër Sorosit, nuk e shoh. Po të ishte ashtu, nuk do kishte guxim as tash të kthente syt Alex Sorosi nga Shqipëria, jo më të vinte këtu dhe të bënte ligjin në Shqipëri, por nuk është vetëm ai. Ajo është marioneta e hebrejve e Çefutistanit. Avokat, po ato takimin ose mbledhjen të disa ambasadorëve të po themi Shtetet Bashkuara të Amerikës në Ballkan, përfshirë ato të Greqisë, të Italisë, në një jat ku ishte edhe vëllai i kryeministrit zoti Olsi Rama. E pat si video? Jo, nuk e kam parë, se s'kam ku ta shoh, po se nuk më kanë postuar ju, do t'ju lutem në parantezë kjo, në të ardhmen, të më dërgoni
materiale video dhe më thash çfarë ju bjen ju në dorë, që unë të shikoj dhe pastaj të komentoj për to. Tani unë flas flas si thua teorikisht se çfarë po bëhet. Ajo mbledhje e këtyre ambasadorëve që po habitem pse nuk vjen generali që është emëruar ambasador në Shqipëri, pse nuk po vjen, që pengon, sepse ai edhe firmën e presidentit e ka marrë, sepse kemi një shpresë që Amerika t'i bërë gjëra në përvënde dhe t'u tregoj vendin të gjithë këtyre antishqiptarëve serb, grek, çifut dhe kushdo që janë. Megjithatë, nuk e dim çfarë është biseduar atje, nuk e dim se ata nuk i thon kurrë këto, ashtu sikurse nuk thonë kurrë mbledhjet e klubit të Bilderbergut, se çfarë bëjnë e çfarë nuk bëjnë. Ata mbledhen një herë në vit, marrin vendime dhe vendimet e tyre që marrin atë ditë që mbledhen i shikojmë të realizuara mbas disa vjetësh. Kështu që nuk di, nuk kam mendim se çfarë mund të kenë biseduar. Sigurisht antishqiptar një, sigurisht. Avokat, ditën e sotme ka pasur një mbledhje të kryetarëve të bashkisë nga kryeministri Edi Rama në Kuç të Vlorës. Si e shikoni këtë mbledhje dhe sidomos kjo mbledhje pas disa protestave që kanë ndodhur në disa bashki lidhur me... Në Kuç të Vlorës ka ardhur kryeministri dhe se dia unë, ç'm ke bërë më burrë dhe unë. Po ja ku e kisha 10 minuta me makinë. Asa mirë dhe ishte që isha ndodhur atje. Çfarë mendoni për këtë lloj takimi dhe besoni që po i del situata nga duart zotit Rama me disa bashki të cilët e kanë kundërshtuar reformën territoriale? Shiko, kundërshtimi i bashkive ose i nëpunësve të bashkive me të qeverisura ose të emëruara nga partia e Edi Ramës është një ogur i mirë që shqiptarët, edhe pse janë socialist, edhe pse janë të emëruar nga ky pushtet, i thanë stop deri këtu, më tutje nuk të lëm të shkosh. Shpresoj që këtë shembull ta ndjekin të tëra bashkitë, 16 sa janë, sepse ajo është një dënim me vdekje i popullit shqiptar, një dënim me vdekje i popullsive të këtyre popullsisë së këtyre bashkive, se ka arritur deri atje sa të kërkojë të eliminojë bashkinë e Konispolit, duke i lënë dorë të lirë komplet 100% grekëve. Unë duhet ju vënë në dijeni juve se para të ditës në Sopik të Gjirokastrës, Pogonit, ka ardhur një greko-amerikan, një ultranacionalist shovinist nga ata të agimitarët, antishqiptar i betuar, dhe ka mbajtur dhe fjalim atje, sepse e kishin bërë ata, i kishin dhënë atë titullin qytetar nderi, nuk e di se si ke puna, dhe i kishin bërë dhe bust për së gjalli. Dhe ai deklaroi as më shumë as më pak, ne këtu tha jemi në tokë greke. Qartësisht, saktësisht, dhe nga Bashkia e Gjirokastrës askush nuk u ndje. Nga Partia Socialiste e Gjirokastrës askush nuk u ndje. Nga policia jo, nga policia kufitare jo, nga prokuroria jo, askush nuk u ndje. Pra, praktikisht i kanë lënë dorë të lirë grekut në jug. Ndaj situata është bërë është situatë emergjente që duhet të qërohet Edi Rama nga pushteti një orën parë, dhe duke u qëruar ai edhe falangat e tij që ka futur në parlament, Shqipëria do shpëtoj. Ndaj, unë prapë i thirrje protestuesve që dalën atje, mos dalën të këndojnë këngën e Edi Ramës, por të dalën dhe të rrëmbejnë çfarë kanë në dorë, çfarë munden dhe ta nxjerrin nga zyrat qoftë Edi Ramën, qoftë ata bastard që quhen deputet në parlamentin shqiptar. Ku është presidenti? Presidenti ku është i gjallë? O, zoti president, a je për mbrojtjen e tërësisë toksore shqiptare? Përse më vjen një shovinist i grek, një këngëtar që
pseudo këngëtar në fakt, një Sava Sjatras dhe del atje dhe këndon këngët e Delvinës që do t'i marrim edhe Sarandën edhe Tepelenën edhe Vlorën. Dhe ai ka të drejtë, në vend që të shpallet në gratë aty në Shqipëri, ai të mos hyjë në Shqipëri, domethënë ai vjen edhe bën dhe fjalime këtu. Pra, dil zoti president, dil. Dil o burrë ose nuk të bën gjë Edi Rama, nuk të vret. Dil se po të dalësh do kesh mbështetjen e gjithë popullit dhe do bësh histori, ndryshe kështu do betesh i turpuruar në histori, ta thonë Zaçi Islami, mbaj mend këtë. Avokat, keni shpresa se me ardhin e ambasadorit të ri amerikan diçka mund të ndryshohet? E kam një shpresë të vakët, mos them nuk kam shpresë fare, e kam një shpresë të vakët. Megjithatë, nga që jemi zhgënjur me 10 herë, nga që ambasadorët amerikanë të këtyre 30 viteve na kanë shkelur, na kanë tallur, na kanë tradhtuar, nuk kanë zbatuar ose nuk kanë ndjekur një politikë në interes të popullit dhe të kombit shqiptar, kam pretendimet e mia, kam dyshimet e mia. Avokat, duhet pyes lidhur me një vendim të AKU-s që ka ndaluar mishin e Brazilit që të futet në Shqipëri. A është ky një vendim i vonuar? Ai një vendim që mbasi janë smurur gjysmë e popullsisë Shqipërisë, për të mos thënë me shumëta 3/4. U kujtuan ta bllokojnë. Në fakt, ne shqiptarët, sidomos sallamet njerë, janë prodhuar me ushqim me mish brazilian të kalbur, jashtë standardit që i ka sëmurur shqiptarët dhe po vazhdon t'i sëmurë, plus kimikateve të tjera që fusin në për sallamerit. Pra, Sa avokat, po e dalloj me që sallamet janë prodhuar me këtë mish, si ta dalloj? E thjesht fare. Një pyetje, sa lek bën 1 kile mish në pazar në treg, të lutem? Bën, mund ma thuash, ose mund mos ma thuash, po ta them unë me që të thua ti. 12.000 lek, 13.000 lek. 13.000 lek. Po 1 kile sallam më i miri, sa lek kushton? Pse di 5-6.000 lek, 7.000 lek. 6.000 lek. Atëherë, si shpjegoj që 6.000 lek neto tull, salam me tull neto bën 1 kile bën 6.000 lek, ndërsa 1 kile mish, që është me gjithë kocka bën 13.000 lek, 14.000 lek. Ku e gjetën mishin që e bën, që u del me këtë kosto kaq të lirë? Se bën llogaritjen, unë aritmetikën e dim të tërë. Mishi 13-14.000 lek është me 14 në fakt saktësisht. Mishi viçit është me 14.000, sallami është me 6.000, maksimumi 7.000 lek. Atëre, ky sallam me çfarë bëhet, o zotëri? Bëhet me mish apo me çfarë bëhet? Kaq e thjeshtë është. Akuja shqyr që u kujtua, po e ka flak kashte, po ta them unë, mashtrojnë dhe gënjejnë, mish nga Brazili do vi sa të duash sa kohë që është Edi Rama në fuqi. Është mashtrim. Avokat, sa të sigurt janë shqiptarët me ushqime që hanë? 0. I mbron Perëndia deri tani, i mbron Zoti. Është gjysmë grave dhe vajzave të Shqipërisë që janë prekur nga tiroidja Hashimoto. Fenomeni që në para 90-s mund kishte 1 në 100.000 gra ose vajza. Tani janë me 100 me mijëra të sëmura me Hashimoto. Shikoni statistikat e spitaleve dhe të ambulancave. Dhe kjo nga ai ushqim, nga ato ushqime që na sjellën aty. Për të mos thënë pastaj mielin e grurit e qumshtin e dreqet bira që na vjen nga Serbia, të tëra të infektuara dhe të tëra qëllimisht të kontaminuara me qëllim që të na vrasin. E harruat që kishin sjell qumësh plur nga Kina, Serbia kishte marrë qumësh plur nga Kina dhe e shiti këtu dhe u sëmurën njerëzit. Ne i dim këto. Po prandaj vemi nga vemi dhe shkojmë atje ku na dhëmbi. Zotëri, është nevojë imediate, emergjente. Jemi në emergjencë, jemi në zgrip të ekzistencës ose jo. Si kombë, si qytet, si popull. Ndaj, me çdo mjet duhet përmysur Edi Rama. Me çdo mjet duhet përmysur ky kuvend dhe kjo qeveri. Me çdo mjet
Greuni u them shqiptarve, greuni more, ngrifshi për vendi, greuni more se po na shkel i ligu, greuni more se po na vret ditë për ditë e Dinama me këto pisloj që bën. Greuni se e Dinama po shet gjithçka. Na e bëri dhe atë Osmanin që në Turqi, atë aktorin, i dha dhe atë i tokë. Ç'ne? Ka nxjerr paketën e maleve. Pakete e maleve, zotëri e di se është tradhtie pastër kombëtare. Është mjeti më ogurzi për të përzënë shqiptarët nga Shqipëria. Se tani që të vi i huaj ta marr atë kullotën me 1 euro, çfarë të thuash më parë? Dëgjoj zotëri. Nuk kam çfarë të them tepër veç se të them shqiptarëve u dhënë Zoti mendjen e hajrit të çohen të ngrihen ta përmbysin me të gjitha mjetet. Ore kur them me të gjitha mjetet, them me të gjitha mjetet, nuk bëj shaka. Nuk them vetëm me gur.